Se dim në telefon me zonjën Çela. Menduam i thash, kam pas zana shumë dëshirë, sinqerisht, me vite me radhë, që të bëj një koncert me pjesët shqiptare, të ripërpunuara, enkas, pjesët më të bukura të traditës tonë. Edhe, si gjithmonë, më dhe në zonjën Çela, tha, pa tjetër, gëzim është një ide shumë e bukur, edhe në moment pastaj humbëm pak, por mbas 2 muajsh më mori në telefon, unë isha në Francë, duke bërë një opera, dhe më thotë, Gzim nuk të kam arruar, pra duam pa tjetër të bëjmë këtë projekt, edhe që aty nisi një rrugëtim, që një projekt në duke, le të themi, sa do i thjesht në duke, u zhvillua nga kanto dhe pianoforte, u shtua një ansambël, pra violoncel dhe violin, u bënë në ripërpunimet nga mjeshtri Kushtrim Gashi, që ka bërë një punë tjerëzakonshme, të cilin dua absolutisht ta falenderoj shumë, dhe të jem shumë bërgjli gjithnjë. Për dispozita këtu e jashtëzakonshme, do të kemi një salë me plot efekte, një prodhim televiziv për TV Klan, pra si gjithmonë teatri i operës, jo vetëm i respektoj dëshirat artistike të Gëzimit Shkretës, por edhe mund të them edhe i ka te kaluar bolshëm. Pra dua ta falenderoj zanën, mikën time për këtë mundësi, që të cilim artin shqiptar, të cilim ato perlat e këngëve tradicionale shqiptare, edhe që t'jem, që më jep mundësin që t'jem edhe njëherë i pranishëm në teatrin e vendit tim, me këngët e vendit tim, edhe për publikun e vendit tim.